Islami nëpërmjet haditheve. 5. Një punëtor që tregon neglizhencë dhe nuk i kryen detyrat që duhet i kryej, si dhe u bëhet barë të tjerve, nuk e meriton rrogën që merr. Gjithashtu punëtori, krahas ruajtjes së mjeteve të punës, në asnjë mënyrë nuk duhet ta dëmtoj institucionin ku punon dhe nuk duhet i përdor mundësitë e vendit punës për interesat e tij personale, pasi kjo nënkupton keq përdorim të vendit punës. Sipas mësimeve të pejgamberit të dashur, çdo kush është përgjegjës tek Allahu dhe çdo kush është përgjegjës për gjithë ata që kanë në kujdes. Një shërbëtor duhet ta respektojë pasurinë e punëdhënësit dhe është përgjegjës për pasurinë dhe shërbimin ndaj tij. I dërguari i Allahut, në frymën e besueshmërisë, punëtorin dhe administratorin që e bën punën e vet me zemër e në mënyrën më të mirë, e sheh ortak në sevape dhe shpërblime si të ishin pronarët e pasurisë dhe të punës. Arkëtari musliman i cili e kryen me kënaqësi urdhrin që i jepet dhe dorëzon aty ku është urdhëruar atë që i besohet, parat, konsiderohet si njeri prej dy sadakadhënësve. Atëhere, si duhet të sillet ndaj punëtorëve lidhur me pagën një besimtar që merr për shembull sjelljet dhe fjalët e pejgamberit Allahut? Ndjekësit e pejgamberit, i cili porosit: paguajeni punëtorin e ndepa ju tha ardhjersa, pa dyshim që nuk janë të shurdhër ndaj kësaj vërejtje dhe pagën e punëtorve e kryen në kohë. Madje, një i punësuar në një detyrë të caktuar, i cili nga përkushtimi punon edhe vullnetarisht, edhe pse mund të thotë se e bën me dëshirë dhe nuk kërkon pagesë për të, duhet të paguhet për punën që ka bërë. Kështu, kur pejgamberi i Allahut paqja qoftë mbi të e ka paguar Omerin për punën që ka bërë, Omeri ka thënë se e ka bërë atë për hir të Allahut dhe se nuk kërkon shpërblim për të, por pagesa mund t'i jepet ndonjë nevojtari. Atëherë pejgamberi paqja qoftë mbi të i ka thënë: nëse të jepet diçka që nuk e ke kërkuar, ose haje vetë, ose jepe sadaka. Pejgamberi i Allahut paqja qoftë mbi të, i cili u jep rëndësi të veçantë të drejtave të punëtorit, në një rëfim që u ka treguar sahabëve, ka përshkruar punëdhënësin ideal që e mbron të drejtën e punëtorit sikur të jetë drejtë e tij. Këtë tregim që njihet si hadithi i shpellës, pejgamberi i dashur sahabëve u arrëfen kështu: tre udhëtar u futën në një shpellë për të kaluar natën. Por ndërsa ata ishin brenda, një shkëmb i shkëputur nga kodra u azuri hyrjen e shpellës. Ata të dëshpëruar e pa rrugdalje, e kuptuan se nuk mund të bënin asgjë tjetër veç se t'i luteshin Allahut. Prandaj, duke përmendur disa punë të mira që i kishin bërë për hir të Allahut, kërkuan ndihmë prej tij. Pas lutjes së të parit dhe të dytit, guri lëvizi pak nga hyrja. Për t'u çelur komplet hyrja e shpellës, i treti i ngriti duar dhe ju lut kështu Allahut: Zoti im, si që di edhe ti, një herë unë kam patur një punëtor. Ashtu si që a jepja pagën punëtorve të tjerë, desha t'ja jepja edhe ati. Por ai nuk e mori pagën e ti duke thënë se ajo ishte pak. Sasin e melit që desha t'i jepja, për çdo vit kur vinte stina e mbjelleve dhe mora më shumë prodhim. Me prodhimin e fituar bleva një kope e gjedhësh dhe për to pajtova edhe një bari. Pas një farë kohë, ai njeri u paraqit dhe duke më thënë: ki frikë Allahun e më jep hakun, më kërkoj pagën që e kishte lënë para shumë vitesh. Dhe unë i thash: mere atë kope bashkë me bariun, janë të tuat. Atëhere ai, i nervozuar, më tha: ki frikë Allahun dhe mos u tallë me mua. Kurse unë ju përgjigja: nuk tallem me ty, mere kopen e bariun dhe shko, ato të takojnë ty. Atëhere ai i mori ato dhe shkoj. O Zoti im, ti e di më mirë. Nëse unë këte e kam bërë vetëm për hirë tëndë, për hatër të kësaj ngrije shkambin dhe të dalim. Pas kësaj lutje, hyrje e shpellës u hap plotësisht. Pejgamberi ynë i dashur, këtë qëndrim e ka pëlqyer shumë dhe sahabëve u a ka ofruar si shembull,
kurse qëndrimin e kundërt gjeqësisht pa drejtësin dhe i punëtorit në pages, nuk e pëlqen as e i, as Allahu i lartësuar, qka e i shprekshtu. Allahu i lartësuar ka thënë, në ditën e gjykimit, tre llojit të njerëzve do të dalë për para si armik. A i që premton duke përmendur emrin tim dhe nuk qëndron në fjalë, a i që ha parat nga shitja e njeriu të lirë si sklav, edhe a i që e ka pajtuar një punëtor dhe nuk e paguan edhe pse a i ja kryen punën. Si ç'është e papranueshme nga Allahu i lartësuar që ta vësh punëtorin të punoj dhe të mos e paguash, po ashtu është ndaluar fetarisht edhe t'i vonosh pagesën, pa arsye punëtorit, apo t'i paguash më pak se ç'është rënë dakord. Ndërkaq, porosia e njerit nga shokët e pejgamberit të Allahut, Ebu Said el-Hudriut, kur të pajtonin ndonjë punëtor, përcaktojani edhe pagën, është një vërejtje që ka për qëllim parandalimin e abuzimeve. Edhe pse kjo vërejtje është bërë në lidhje me pagën, ajo vlen edhe për të gjitha çështjet e tjera që mund të krijojnë paqartësi mes punëtorit dhe punëdhënësit. Se në çfarë kushtesh do të punoj punëtori i pajtuar, orët e punës dhe të pushimit, pushimet javore dhe vjetore, puna që do ta bëj, paga që do të marrë dhe koha kur do ta marrë, vlerësohen në kuadrë të kësaj fjale të pejgamberit Allahut. Si pas kësaj, të gjitha këto çështje midis punëtorit dhe punëdhënësit bisedohen para se të fillohet puna, nëse ka nevojë marrëveshje shkruhet dhe çështjet nga cilat mund të lindin mos marveshje, bëhen të qarta si që duhet. Kështu që, si pas parimit të qartësis të dyja palet, do t'i dinë më mirë të drejtët dhe përgjegjësit dhe do të bëjnë aty që duhet. Një rasti për cil nga Abdullahu, i biri i Omerit, dëshmon për kufi të tolerancës ndaj punëtorve në mënyrë që të shmanget abuzimi me ta. Dikush erdhi te pejgamberi i Allahut dhe pyeti, o pejgamberi Allahut, sa herë në ditë duhet ta falim punëtorin ton? Pejgamberi nuk u përgjigj. Pyetja u përsërit. Pejgamberi sërisht heshti. Pasi pyetja u bë për herë të tretë, ai u përgjigj. Faleni atë 70 herë në ditë. Kjo porosie pejgamberit, paqja qoftë mbi të, duhet pranuar si një motivim që ndaj punëtorve dhe shërbyesve të sillet mirë gjithnjë dhe të falen gabimet, e jo të kuptohet si një shprehje matematikore. Thelbësore këtu është respektimi reciprok i së drejtës dhe mos abuzimi i ndërsjell mes punëtorit dhe punëdhënësit. Duke thënë se Allahu i lartësuar në botën tjetër do të jetë armiki atij që pajton punëtor dhe nuk ja paguan hakun, pasi ai ta bëj punën si duhet. Pejgamberi i Allahut bën të ditur se Allahu do ta marrë në llogari edhe punëtorin që nuk e kryen detyrën e tij si duhet, nuk e përmbush detyrën që i jepet, dhe me abuzime e neglizhencë nuk e meriton as pagën. Pejgamberi i mëshirës, etikën e punës, politikën e punësimit dhe metodën e punës u a shpjegon kështu pasuesve të tij. Shkurtimisht, punëdhënësi duhet të sillet mirë ndaj punëtorit, të tregohet i mëshirshëm me të, t'i siguroj veshjen dhe ushqimin, t'a ndihmoj në çdo çështje, t'i jetë i sinqert me ta duke e trajtuar si vëlla, t'i respektoj të drejtat e tij, t'ja paguaj rrogën pa e vonuar. Kurse punëtori duhet ta kryej detyrën e tij në mënyrën më të mirë dhe ta ruaj pasurinë e punëdhënësit si pasurinë e vet. Në përfundim të kësaj sjellje reciprokisht të sinqertë të punëtorit dhe të punëdhënësit, puna e prodhimi do të arrijë nivelin më të lartë. Në këtë solidaritet, ndoshta përgjegjësia më e madhe bie mbi punëdhënësit, sepse shtimi i pasurisë varet nga vullneti i punëtorit për punë, kurse vullneti i punëtorit varet nga punëdhënësi që ky t'ia jap në mënyrën më të mirë atë që i takon. Prandaj punëdhënësi duhet jetë i vetëdijshëm për përgjegjësinë që ka dhe duhet i respektojë të drejtat e punëtorëve. Ndërkaq,
fjalët e fundit pejgamberit Allahut para vdekjes e vënë në dukje në këtë përgjegjësi. Namazi, namazi, kijeni frikë Allahun për ata që janë nën përgjegjësinë tuaj.